mbledh shishe plastike prej 10 vitesh, por pasuria e saj do t'ju habis. Liza është kthyer në një fenomen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shkak të punës që ajo bën. Edhe pse është pronare e disa pronave, Liza dikur ka patur një punë tjetër si ekonomiste, por më pas hoqi dorë, duke u përkushtuar mbledhjes së bidonave plastik. Babai I Lizës është investues, mamaja është një biznesmen e njohur që udhëton nëpër botë. Bashkëshorti I saj madje vazhdon të punojë si ekonomist duke fituar rreth 180.000 dollar në vit. Megjithatë, kjo nuk e pengon të bëj atë që do prej 10 vitesh. Ajo punë më mban në formë, edhe pse nuk fitoj më shumë se 20-30 dollar në ditë, tregon Liza. Unë jam një bohemiane modës së vjetër. Është e trishtueshme që newyorkezët nuk I pranojnë më njerëzit aq lehtë si dikur. As prindrit dhe as familjarët e tjerë, edhe as fëmijët nuk janë dakord dhe nuk e kuptojnë stilin e saj të jetesës, por Liza këtë ka zgjedhur. Thank you.